Të padukshmet, Lara Prescott, një libër për një libër. Një shkrimtare si Lara Prescott pozicionohet kundrejt dritijeve të orvatjeve të Pasternak për të botuar doktor Zhivagon, i përkthyer nga Gjergj Kaftani. Të padukshmet, intrigon përmes thrillerit, reales, dashurisë, konfliktit, mbështjelli gjithë në mister. Të padukshmet e Lara Prescott është romani i saj i parë, është më i fundit që ne kemi sjellë në treg dhe është një histori shumë interesante. Pjesa më e madhe e lexuesve e njohin historinë e doktor Zhivagos. Ose të qofë se nuk kanë kanë lexuar librin, kanë parë filmin, pra në një farë mënyrë e din, do me thënë, se qëfar ndodh në atë libër. Por mënyrën se si ai libër arriti të shkruhej nga Boris Pasternak dhe të botohej, është një histori krejt më vete. Dhe Lara Prescott, pikërisht këtë na rrëfen në librin e saj. Duket sikur është një përndjekje që i bën historia e Zhivagos Larës, sepse nëna e saj ishte dashuruar kaq shumë me romanin sa dhe të bijës Lara e vë emrin e personazhit. Dhe Lara tashmë na shkruan këtë libër që na rrëfen gjithë peripecitë që hoqin Boris Pasternak për të abotuar këtë libër. Bëhet fjalë për vitet 50 në Ish-Bashkimin Sovjetik dhe dihet ajo lufta e madhe e ftohtë që ndodhi më njëherë mbas luftës së dytë botërore. Perëndimi dhe lindja ishin të kundërta në dogma, në ideologji me njëra tjetrën. Dhe ndërkohë, Boris Pasternak në shkruan këtë roman i cili në një farë mënyre hedh dritë mbi një të kaluar të errët të Leninit, mbi një kaluar të errët të revolucionit të tetorit, që aq shumë në Shqipëri është i njohur si revolucioni që bëri bujën dhe ndryshoi botën. Dhe Bashkimi Sovjetik, pra pushteti i Bashkimit Sovjetik në atë kohë nuk donte ta botonte këtë libër. Ndërkohë që CIA bashkë me këtu hynë në lojë, themi, këto dy të padukshmet, dy vajza që jetojnë edhe punojnë në Amerikë, por janë në, themi, pjesë e agjensisë më të madhe të spionazhit, të CIA-s, por ndërkohë janë lënë në hije, janë lënë të pasajdisura për t'i dhënë atë nivelin ku ato vërtet me zgjuarsinë e tyre ju takon vendi i duhur. Kështu që këto vajza me një zgjuarsi të jashtëzakonshme arrin që këtë dorëshkrim të Boris Pasternakut ta marrin nga Bashkimi Sovjetik dhe ta kthejnë në Europë për ta botuar së pari në rusisht dhe për ta futur librin kontraband, pra në mënyrë të fshehtë sërish në Bashkimin Sovjetik. Pse zgjodhi CIA ta luftonte Bashkimin Sovjetik me këtë armë? Sepse, siç thotë dhe njëri prej personazheve aty, nëpërmjet ideologjisë, nëpërmjet letërsisë, populli rus është shumë i dashuruar me letërsinë. Ka nxjerr autorë si Dostojevski, si Tolstoi, pra ata mendonin, amerikanët, CIA mendonte që nëpërmjet, themi, letërsisë mund të ndryshonin rrjedhën e historisë. Kështu që është një libër vërtet, do të thënë, shumë interesant. Është një histori spionazhi, një histori që bazohet në fakte të vërteta, një histori dashurie, pra nuk është as një thriller i mirëfillt, por është një libër i plot që të jep informacion, do të thënë, për një ngjarje vërtet të mbajtur të fshehtë prej vitesh dhe prej shumë njerëzish, por që ka ndryshuar komplet, do të thënë, rrjedhën e historisë së letërsisë në një farë mënyre. Pra nuk është thjesht, nuk mund ta përcaktosh një zhanër thriller apo është një histori e tërë dhe e plot. E bukura është që personazhet aty flasin në vetën e parë, pra se cili prej personazheve rrëfen historinë e ti personale. Boris Pasternak flet me zërin e vet, Olga po ashtu e dashura e ti që na tregon historinë nga këtë vështrimi i saj. Dy vajzat, agentet e CIA-s, Sally Forrester edhe Irina, po ashtu rrëfen me zërin e tyre, pra duke rrëfyer secila nga fillimi deri në fund, duke u bashkërënduar her pas herë në gjithë romanin, ato na japin sa më përpiqen të na japin sa më të plot, themi, atë mozaikun e gjerë të gjithë historisë. Ajo nuk të lë asnjëherë që ti ta marrësh me mend, domethënë se çfarë ka ndodhur. Sado përpiqesh të marrësh me mend, ajo të befason në faqet në vazhdim. Dhe lexuesi është gjithmonë i mbajtur pezull
për ta parë se ku si do përfundoi, si do arrin këto vajza, si do përfundoi historia e dashurisë e Boris Pasternakut dhe Olgës, ata të paktën ata që nuk e dinë dhe nuk e kanë parë më tej temi atë dhe nuk e njohin historinë personale. Pra, zhvillimi I personazheve është kaq dinamik dhe ti ndjek ata hap pas hapi sa lexuesi e ka të vështirë domethënë ta lëshoj librin nga dora dhe të gjej një përfundim. Jo, përfundimi është gjithmonë një befasi. Historia është në një farë mënyre e njohur, por dhe e panjohur për pjesën më të madhe të njerëzve. Kështu që Lara dhe Pasternaku nuk kanë, themi, pika të përbashkëta shumë të mëdhaja, por janë të përbashkët në atë historinë që na sjell Lara dhe është pjesë e pandashme e gjithë strukturës së botës dhe të informacionit që ka sjell ajo në këtë libër nëpërmjet historisë së Pasternakut. Lara, për mendimin tim, është një autore që besoj që do ketë dhe libra të tjerë, sepse ky është libri I saj I parë. Dhe fakti që ka shitur në gjithë botën e bën një autore tashmë, si thua, të lakmuar, por edhe me një farë përgjegjësie për atë që të shkruaj më pas. Kuptohet që duke qenë se është libri I parë, mund të ketë mangësira, mund të ketë ujëra në rrjedhën e historisë, por mënyra të shkruarit të saj është shumë tërheqëse. Dhe është, si thuash, mund ta lexosh librin në disa rrafshe. Këtë ka të mirën, domethënë që një lexues I thjesht mund ta shikojë thjesht si një histori spionazhi, një lexues më I angazhuar mund të shikojë marrëdhënien që ka, sidomos tek marrëdhënia që ka Boris Pasternaku me Olgën dhe me pushtetin dhe mënyrën se si raportohet pushteti me artistin. Pra, si thuash, ka ditur domethënë të thith edhe një lexues të thjesht që mund ta lexojë historinë për kënaqësi, por edhe një lexues që di pak më tepër nga historia dhe është më I angazhuar dhe mund të mësoj dhe të rrëmoj apo të krijoj përsiatjet e veta mbi këtë libër. Tjetër propozim është Testamentet I Margaret Atwood, si orientim a paralajmërim për atë çka rezervon e ardhmja. Këto testamente në fakt shërbejnë si një paralajmërim për gjithë botën, për atë që kemi jetuar dhe për atë që do të jetojmë. Shërbejnë për të na paralajmëruar mbi teokracitë, mbi diktaturat që mund të vendosen nga momenti në moment dhe ne jemi të pavëdijshëm për atë që ndodh në historinë botërore. Testamentet është vijim I rrëfenjës së shërbëtore, së cilën Margaret Atwood e ka botuar së pari në 1985-ën. Dhe këtu rimere në një farë mënyre gjithë ajo atmosfera e krijuar në Republikën e Galaadit, ku gratë shërbenin thjesht si enë për të riprodhuar jetën, por nuk ishin asnjë të drejtë, qoftë të lirije, qoftë zgjedhjeje, asnjë. Ishin thjesht në shërbim të burrave. Tashmë është ngritur kjo diktatur të themi dhe është formuar një shtet kaq I fuqishëm me rregulla kaq të rrepta dhe kaq një diktaturë e egër jo thjesht për gratë, por për gjithë të themi banorët e këtij vendi të Galaadit. Jo më kot Galaadi është I tillë sepse rrëfenjat dhe sidomos testamentet është mbushur me fakte biblike, me referenca biblike dhe jo më kot quhet te Galaad. Dhe të gjitha këto na rrëfejnë që jeta e njerëzit si para 2000 vjetësh apo dhe më përpara në kohën e Krishtit duket sikur historia na paralajmëron vazhdimisht. Nuk ndodh asgjë e re, por përsëriten të gjitha gjërat që kanë ndodhur më përpara. Rrëfimi bëhet nga tre personazhe të ndryshme. Janë tre gra, dy vajza të reja, të cilat janë motra, por nuk njihen me njëra tjetrën, janë rritur në dy vende krejt të ndryshme. Njëra është rritur në botën e Galaadit me të gjitha ato rregullat dhe e përgatitur për këtë jetën për të bërë një jetën e një bashkëshorteje. Qysh në shkollë përgatiteshin vajzat, nuk ju mësonin lexim, shkrim dhe lexim, por ju mësonin se si të ishin bashkëshorte të denja. Dhe ndërkohë është vajza tjetër, Daisy, që është rritur në Liri, në Kanada, me gjithatë që ka
atmosferën e një 16 vjeçari, e moskopçarjen, lirin, e pamat. Dhe kemi dhe një rëfimin e Teto Lidjas, e cila është për nga shkala e hierarkisë, është gruaja më e fuqishme dhe më e pushtetshme në Galaad, është një libër që të angazhon. Është një libër që të hap mendjen, është një libër që të vë përpara dilemash shumë të mëdha, morale, shpirtërore dhe zgjedhjeje. Ndriçim Ademaj është shkrimtari i cili sjell për herë të tretë ribotimin e librit të tij me poezi Dera, në temat kryesore të trajtuara pikasin vetmia, dëshpërimi njeriut modern, mosgjetja e vetvetes as në tokën e lindjes e as në atë të huajën, dashuria, humbja, malli e të tjera. Në një zbërthim të metaforës së derës, e cila qëndron edhe në titull të kësaj vepre, Ademaj thot: "Ndoshta dera mund të lexohet si arratisje, edhe si rrugdalje e kuintesencës jetës ime të para 12, 11, 10 vitesh, e cila u shpërfaq në poezi." E veçanta e këtij ribotimi është se poezitë nuk janë redaktuar, por janë publikuar sikurse në fillim. Kur i lexoj poezitë e derës sot, duket sikur po i rizbuloj edhe sikur janë më së paku të mia nga gjithë këto vite që kanë kalu, sepse ka vite që nuk i kam lexu, edhe kjo është edhe arsyeja kryesore pse nuk kam marrë tagrin edhe guximin që ti ndryshoj ose ti rishkruaj. Kur unë sisha aty, ti pas ke fjetë me vetmin, në shtratin ton, a fytyrën ti me kish vetmia? Ti e di. Kur unë sisha aty, ti thënë të heshtje si pas ke ngrënë, shishëm, a shien ti me kishte heshtje? Veç ti e di. Poeti më te i flet edhe për ndikimet në vargjet e ti. Nuk mendoj se ka një ose disa poet të cilët e kanë brumosur vargun tim, sepse bota nuk habitet dyherë me të njëjtën gjë. Nëse ne nuk mund të japim ose të pretendojmë që po japim diçka që nuk është tonë në këtë mënyrë më herët, atëherë nuk kemi pse votojmë.